Nuk kam pas punu për shkak në një gazetë që dikur ka pas qenë quajtur Shekulli. Pronari i së cilës kishte biznese dhe interesa në një pafundësi me fusha. Dhe si gazetar ekonomie ti detyroheshe që të raportoje për ca gjëra, po kudo që shkelje mund të të dilte emri i pronarit me ndonjë punë jo shumë të këndshme. Që detyrimisht, do të thënë, vetë censura i përzgjidhje temat. Kë transferohet në këtë mënyrë, do të thënë që detyroheshe fillimisht të merresh me gjëra të gjeopolitikës ndërkombëtare, sepse do të thënë e gjithë raportimi nga terreni ishte se tu ashtë pushe minuar. Në kuto që shkelë që kishe nga një minë që mund shpërtante në kombën tonë. Dhe në këtë kontekst, tu ashtë naturisht që në fund fare, konkluzioni final i kësaj është qytetarë i mbetet i pa informuar.